Shoqëror e Teatrit Kombëtar Drita Pelingu ndërroi jetën mes ditën e djeshme në moshën 87 vjeçare. Zonja e skenës shqiptare ishte sëmurë prej gati një viti dhe vuante nga sëmundja e gangrenës. Megjithkëtë, buzëqeshja dhe optimizmi e kanë shoqëruar deri në minutën e fundit të jetës. Aktoreja madhe e teatrit u lindën në qytetin e Vlorës më 3 tetor të vitit 1926, filloi si aktore profesioniste në Teatrin Kombëtar në vitin 1946. I interpretoi në shumë role mjaft të suksesshme duke u bërë një nga aktoret më të mëdha të skenës. U martua me këngëtarin e njohur të teatrit të operës dhe baletit Hysen Pelingu. Në kinematografi ka interpretuar që në filmin e parë shqiptar me metrazh të gjatë Tana në një rol të vogël dhe pas gati 20 vjetësh interpretoi me sukses rolin e Halles Mas në filmin Njeriu me top. Ndërsa në vitin 1996 u nderua me çmimin ndërkombëtar Ismail Qemali për veprimtarinë e saj të gjatë dhe të suksesshme artistike me rastin e 70 vjetorit të lindjes. Në nder të aktores Pelingu nuk kanë munguar mesazhet e ngushëllimit nga krerët më të lartë të shtetit dhe nga kolegët e saj të teatrit për të cilët dhimbja është dyfishmë e madhe. Zonjë me logjik të hekur dhe plastik të bukur e cilëson aktoreja Margarita Xhepa e cila shpreh dhimbjen e saj për humbjen e një aktorie që dinte të përçonte shumë dashuri tek publiku pasi përkushtimi dhe dashuria për teatrin u bën njësh me emrin dhe personalitetin e saj. Me një logjik të hekurt, me një plastik të bukur, do mbetet e parruar jo vetëm për njerëz të art, por për gjithë spektatorin. Për artin e madh, për dashurinë e madhe që deshe ajo artin, teatrin, kinematografin. Drita Pelingu ka lënë pas një pasuri të madhe vlerash kulturore, një galeri rolesh dhe karakteresh të spikatura. Ajo ka luajtur mbi 120 role në teatr dhe kinematografi.